Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet rezulton forcë katërt politike në zgjedhjet lokale të 21 qershorit. Kryetari kësaj forcë politike, Shpëtim Idrizi, e konsideroi këtë rezultat një fitore, përmes të cilës u siguruan 60 këshilltar në të gjithë vendin, ndërsa u fituan 3 bashkitë që PDU kishte kandidat si pjesë e koalicionit të Aleancës për Shqipërinë Europiane. Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet u rikonfirmua si partia e katërt në zgjedhjet vendore. Në kuadër të Aleancës për Shqipërinë Europiane, ne fituam 3 bashki nga 3 ku vendosëm kandidatët tanë të përbashkët. Ne u rritëm nga 25.000 në 60.000 vota në këto zgjedhje dhe kemi 60 këshilltar. Kjo do thotë se ne kemi rritur mbështetjen elektorale me 35% më shumë se sa në vitin 2013. Zoti Idrizi tha se u futën në këtë garë në kushte të pabarabarta, ndërsa duhen zgjidhur problemet që u shfaqen për shkak të kodit zgjedhor. Kryetari i PDU-s, duke folur për përjashtimin nga grupet e numërimit, tha se vendimi i kolegjit qartëson pozicionin e PDU-s, ku duhet të hidhej shorti për grupin e tretë të numërimit të votave që i përket koalicionit të maxhorancës. Dje më në fund ne morëm dhe vendimin e arsyetuar të kolegjit zgjedhor, sigurisht pas zgjedhjeve dhe është shumë e çuditshme me arsyetim që bëjnë, por në fund fare thonin që juve ju takonte numëruesi i tretë. 2 orë para mbarimit të procesit numërimit, KQZ-ja, kolegji zgjedhor e gjetën më në fund se ku është vendi i PDU-s. Por rezultati pozitiv përkthehet në marrëveshje politike për poste në çdo nivel të qeverisjes deri në kabinetin qeveritar. Padyshim që ne do të kërkojmë që të jemi në të gjitha nivelet të qeverisjes. Partia për Drejtësi, Integrim dhe Unitet ju bashkua koalicionit të majt përpara zgjedhjeve lokale të 21 qershorit, ndërsa u ra dakord me kryeministrin Edi Rama që marrëveshja për bashkëqeverisje do të konkretizohet pas zgjedhjeve dhe në bazë të rezultatit zgjedhor.